Kurani ka thonë, o kulu, lin nasi husna. Ka thonë, ku ti flisni njerëzis, flitini atyre gjërat mira. Dalë mëngjes, s'kam asnjë lek me vete. S'jap dot sadaka. Del një i varfër, qofse s'është mashtrus. Ke një nëfis që ka i nevoj, ti të dhem zemra, po s'ke mundësi me ndihmu. Me dhonë sadaka, me dhonë lëmosh. Këte në shumë njërës nuk e kanë të mundshme. Por, Zoti Gjithësisë ka hapë portat e mirësisë për të gjithë. Ka thonë, el kelimetu tajibetu sadaka. Ka thonë, të thush një fjalë të mirë, njerëzis dikujt, është sadaka. Është një sojësia i varfri që pedhe i dhe lëmosh. Edhe atë ti e knaqe se i dhe diçka nga pasuria jote, po edhe këte e knaqe se i the i fjalë të mirë. Se kur këti që i the i fjalë të mirë, ti kështë thënë një fjalë të keqe, e kështë stresu. Sa për i nesh janë, që vjen dikush edhe i thotë filani, ka folë këte të keqe për ty. A plagoset në zemër, apo jo? Po. Kush do qofë, se njerëzit janë me ndjenja. Po më qofë së të se, të vjen dikush dhe thotë filani, kështë e thonë fjalë shumë mira për ty, bëhet zemra malë. Ja, këte kemi në dorë ne të bëjmë për njerëzin. Prandaj Sundusi Suprem, për shkëpuz vetëm një ajet, ka thonë, o kulu, linasi husna, thujni njerëzis, fjalë të bukra të mira. Jo vetëm fjala, po islami avanson, nuk është tema, vetëm do e cek për të tregu madhështin e fes islame. Bukurin e fes islame, thot, të besu mu ku fjua që ka kikë sadaka. Tha, ti busqesh është dikujt, ke bo sadaka. Si kur i ke dhonë lëmosh një dvarf, ti busqesh është pse, i jep lirijat, i jep knajsi, i jep sportivitet, nuk bon si serios i pashembul që tjetërin të avesh në siklet në komunikim. Në qofë se do të proveti i busqesh dikujt kur takohesh, je i lirëshëm, thot quat sadaka. Njëri ka dhonë nga pasuria vet, ti i ke busqesh dikujt, ke dhonë sadaka dhe ti. Sikur e ke dhonë atë shumë që ka dhonë e i, ti thuj fjalë të mirë, të bekume, ke fitu se vapin e të madhit zotë.